Sono imbussati. Papi! Arush, dhe me thënë se vejati ti është ari. Oh, unë e një në pëllë të tarin, me siguri që njëri nga këta është jati Arushit. E shikon, Arush, se sa të lashe unë zjerë të tjerve ku largohesh pa leje nga shtëpia? Ta ndimojmë! E ndimojmë! Hurra! Zgjatur mjekra, more gjabo, duhet shkurtoza. Më falni, usta. Hmm? Më falni. E more lepurush, më kësjedhë ndo i lajmë, apo do të krejrë ca mustaqit e të herë pak kolojnë? Jo, erda vetëm t'ju pyës, mos është ky Arush biri juaj? Po unë jam beqarë, mori u rua. Po ku i ke grisur kështu pantalonat, mori gomar? Nuk e grisur tira, usta. Usta, u përgati. Më falni, usta. Ky Arushi që ka humbur rrugën, mos është gjithë djali juaj? Fëmijët e mi nuk largohen kur nga shtëpia pa marrë leje. Më falni, mos është biri juaj ky Arush? Mori dashur, fëmijët e mi nuk janë ngordalaq, si. Thank you.
nuk mbalmën ta se mërën e vetas të babaj. Tor, rogja djallëve nuk dit ka kur gjithë. Ja, ky është ariu robaqeps. Ky ariu berber, ky ariu ngritë speshash. Kurse ky kushuriri, ky tjetri, ky ajamur. Ky tjetri... E gjetë më lepur, si që nga djali i ariut artist qiku. Qiku! Qiku! Bëjnë një fotografi për të reguar se si Falemderit le purush. Azia miru pashin. Jeni të ftuar të gjithë në çfaqen ton.